Nga 14 maji, gati e tërë Shqipria unë gjyros roz. Kjo në gjyrë paracet 53 nga 61 komunat që në zgjedit vendore i fitoj Partia Socialiste duke korur fitore të thellë ndaj rivalve demokrat që votimet së djeles si gjatën të ndarë. Për një Kosovar që përcullë shumë vjetë politike në atje, kërë rezultat që i pretëshën pas shpales në ngratat e kreju të demokratve, Sali Berisha dhe skenave të dhunës në selin e partijës së ti. Te opozita ka vite që është në një dishes, është e përqar, është ndarë në dysh, dhe kjo ka bërë që elektorati faktikisht të ketë edhe rezervat e veta. Por a ka gjasa që në gjashëm të ndodhë edhe në Kosovë, ish gazetari së sharon dalimin në mes vendesh në qeverisin lokale. Në pushtetin vendor bëjnë koalicione, përshkak se Kosova ka një situatë krejt tjetër, ndërsa Shqipëria ka një eksperiencë tjetër dhe antagonizmat në politikën shqiptare në Shqipëri janë shumë të theksuara. Për një ishë diplomat, rezultati i votimeve dolin nga lidhja ngushtë e socialistëve me Sovranin. Për parësi në raport me Kosovën në votime, angazhohen se cilët morin përgjithësi kur dalin për me votu, edhe janë fanatik të partive cilët qëndrojnë prapa tyre, si grupët interesit. Partia Socialiste ka punuar në këtë drejtim. Si pas ishë ambasadorët në Tiran, mandati ri do jetë sfidues e me projekte madhore. Me aeroportin e Vlorës, me uren e Velipojës që e lidh ulqinin me Velipojën, prej Tumanës deri në Rogozhdin do tjetë një autostrada e re ose autostrada e Adriatikut. Hasan e Bajrami vlerësojnë se pozit e opozit, këndej kufirit duhet marrë mësim nga 14 maji nëse duan të kenë sukses në zgjedhjet e ardhshme.